Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Kështë shaka, kjo përbërje do të kuroj problemin më të madhë të lëkurë suaj. Problemi me i madhë, i se cilit për ne, janë rrullat e para që shfaqen papritur dhe pa kuptuar. Shumit së dhe e femrave në ditët e sotme, ka në zgjedhje dhe trajtime naturale për të larguar rullat në kohë rekord. Një prej këtyre përbërësve që do ju vinë në ndihmë është limoni dhe gjelja aloe vera për një lëkur të pastër dhe pa rulla. Përbërja naturale që mund të përgatisni dhe të përdorni për një javë do të marë rezultate të përreshme në trajtimin e lëkurës suaj. Për të realizuar të recetë do ju duhet gjelja aloe vera, limon dhe sheqerë. Pasi siguroni të gjitha përbërësit, fidhoni me pregatitje në kësaj recetet të lehtë, e cila është efikase në trajtimin dhe parandalimin dhe gjithashtu në kurimin e rullave. Hapi parë që duhet të ndishtni është të pris në limoni në dy pjesë. Merë një gjusë më në këti limoni, idhë një gjelalo e vera në të dhe fërkoni me butësi në lëkurën të uaj për 5 minuta, pas 5 minuta se lani fityrën me uj. Hapi 2 zhytë një gjusëm limoni në sheqer dhe e fërkoni me këtë përbërje fityrën tuaj. Shtypni limonin butësisht, ndërsa fërkoni këtë që të dale lëngu. Bëjni këtë pastrim për 10 minuta. Pas 10 minuta, shlani fityrën tuaj me ujtë të thjesht. Indish një këto hapa 2 ose 3 erë er një javë, në mënyrë që të përmirësoni duken edhe të largoni e rullat nga fityra juaj, por të regoni kujdes, nëse keni alergji ose nuk e duroni do limonin, mos e përdorni këtë recet pasi mund të acaroni fytyrën tuaj. Një mënyrë tjetër për të ndihmuar në rigjenerimin e lëkurës dhe largimin e rrudhave është përdorimi i bardhës së vezës. E bardha e vezës është e njohur për një përbërje natyrale për një lëkurë të ashpër dhe të lëmuar. Ajo gjithashtu ndihmon për një lëkurë të irrituar. Merrni 2 ose 3 të bardha vezës dhe i vendosni ato lë në lëkurë për 20 minuta pasi t'i keni përzier aplikoni atë në fytyr dhe në qaf. Një alternativë është që të bashkoni një lukë kos me një të bardhë veze, aplikoni përzjeri në fytyr dhe në qaf dhe e lini për një zedej në 30 minuta për para se talani. Mënyra e dytë është përdorimi i mjaltit. Një tjetër produkt i dobishëm në trajtimin e lëkurës i rituar është mjalti, i cilë është shërben si hidratua e shdanti plakje. Përzjeni 2 dhe 3 lukë mjalt dhe disa pika lënk dhe vajin e ullirit. E aplikoni atë në të gjithë fytyrën tuaj dhe në qafë, e lini të thajt dhe e lani më ujtë ngrohtë të më pas. Bëjni këtë më shumë se njerë gjdo ditë në mënyrë që të meni rezultate më të mira dhe të shkëlqyera. Edhe përdorimi aloe verës është një trajtim e për rullat dhe iritimet të fytyrës. Aloe vera është e mirë për një fytyrë pa rulla dhe një lëkur të fortë. Acidi malik në gjelin alo verës rrit elasticitetin e lëkurës suaj dhe irritimin e saj e largon. Përveç kësaj, kjo është një krem natural për lëkurën tuaj. Në gjelin alo e vera është efikas për të larguar të gjitha njëllat të fityrës rullat si në fityrë dhe ashtu në qafën tuaj. E linja të për 15 minuta dhe 20 minuta në të gjithë fityrë dhe në qafë dhe më pas e lani më ujtë vakët. Bëjni këtë disa erë gjdo javë në mënyrë që të përmirësoni dukjen e lëkurës suaj dhe të keni një lëkurë sa më të bukur dhe rinore. Edhe përdorimet e limonit janë efikase për të pasu një lëkurë sa më efikase të ndryqme dhe parudha. Vitamina C në limon, dimon në gjenerimin e kolagenit, duke shkatruar kështori vendosjen e fleksibilitetin në lëkurën të uaj. Gjithashtu limoni ka veti që ndimoj në forcimin e lëkurës dhe ulljen e rullave dhe në shenjat të ndryshme të plakjes së parakoshme. Merë një disa pika e lënk limoni dhe lue butësisht në fytyr dhe në qafë. I mba për 5 dhe në 10 minuta dhe lani një fytyrën tuaj me uj. Me të gjitha këto recetat të thjeshta do të keni më të lehtë, të keni një lëkur më të pastër dhe më rinore, dhe mbi të gjitha të largoni rrudat njëre për gjithmonë. Nëse keni alergjin dhe një nga këta përbërsit, mos i përdo një recetat, pasi mund të shkaktojnë komplikacione në lëkurën tuaj. Pas i ta të gjonit këtë video, dhe juftoj ati bonit like dhe ta shpërndarni dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Në gjdo dit, njërzit në të gjithë botën, kërkoj në mënyra me efikase për të mbajtë lëkurën e tyre më të re dhe më të bukur. Kjo ndo është e është edhe arsuja përse në trek, ka pa fund të produkteve kozmetike për mirëmbajtjen e lëkurës por pavarësisht se këto produkte mund të kështojnë shumë, nuk do të thotë se janë efikase dhe pa efekte anësore. Njerëzit në vëndet të ndryshme në përbot, ka në rutina dhe tradita të ndryshme në lidhje me shëndetje dhe bukurin. prandaj edhe egzistojnë shumë dhoje të maskave naturale që mund në ndimojnë për të pasur lëkur më perfekte. Në këtë video dhe ju tregojmë disa prekture përbërsve që janë natural, nuk kanë asë një efekta nësor dhe janë shumë efektiv dhe shumë të lehtë për të përgatitur në shtëpi. Mjafton të dëgjoni këtë video dhe e në fund, në mënyrë që të kuptoni të gjitha recetat dhe më vonë të aplikoni ato në lëkurën tuaj. Maska me limon kundër rrudhave. Për këtë maskë do ju duhet një limon, tre lugë gjedhe me mjaltë dhe pak pambuk. Por si të pregatisni dhe të përdorni këtë maskë? Si fjedhim, shtrydhni limonin, lëngu në përzjeni me mjaltë, nëse keni lëkurët të ndjeshme, Preferohet që të shtoni edhe pak uj të lëngu i limonit. E vendosni këtë përzjere me pambuk në fityr. E linin të qëndroj dhejës të thajt dhe më pas pastruni fityr me uj. E aplikoni këtë mask të pak të njëher një ja. Rezultatet që do të meni nga kjo mask do t'je në pamje e freskët dhe më pak rruda në fityr. Lekure butë dhe shëndechme fal vitaminës e dhe cë. Lekure lastike dhe rinore fal flavonoideve që gjendën të agrumerë. Maska e radhës është një maskë naturale me karot dhe mjalt. Për të realizuar këtë maskë ju duhen këta përbërës, një karot dhe dy lukë gjedhe me mjalt. Pas i siguroni të gjithë përbërësit, fidoni me pregatitje në kësaj recete. Lani dhe prit një karotën dhe vendosni në grise. Kur tjetë gati, shtoni mjaltin dhe i përzjeni mirë. Vendosni maskën në fytyrë, e lini të qëndrojë për 20 minuta, e pastroni fytyrën me ujë. këtë trajtim duhet të aplikoni të pak të në javë. Rezultate që do të merë nga kjo mask janë lëkure shëndechme, falcasive dhe lartat antioksidantëve dhe reduktimi madhi rullave. Edhe kremi për lëkure në qafës me vajulliri, vazelin dhe vitamine e është shumë efikas në trajtimin e rullave. Për këtë recet ju duhen 10 ml vajulliri, 3 kapsula të vitaminës e dhe 3 gram vazelin. Pas i siguroni të gjithë përbërësit, filloni me pregatitjen e kësaj maske i vendosni të gjitha për në një dhe i përzjeni mirë, e nëzhek një enën më pas e linit tëftohet. Më pas, për bërstit, i vendosni në një enë tjetër, aplikoni kremi në qavë dhe në gjokës për para se të shkoni në gjumë nëse cilë në natë. Pas dy muaj qafa dhe gjokës i juaj do të duken më të freskët dhe më rinor, dhe lëkura juaj do tjetë akuma më shumë elastike. Sa erë që qeshni, shprejhni një emocion ose qëndroni shumë në djelë, një vizimi i ri do të shfaqet në fytyrën tuaj. Ky proces është sa natyral që shfaqet me kalimin e moshës, aq edhe i sforcuar nga faktorët i ashtëm, por edhe i menaxhueshëm. Nëse doni nga në të ngadalsoni rrullat e tepërta në fytyrë, mjafton të hidhni syt nga vitamina natyrale. Në këtë video do ju flasim për disa mënyra të thjeshta se si të largoni lehtë rrullat e moshës me produkte shtëpiake. Një nga këto është të trajtimi me kos dhe karrot. Kjo trajtim është i pasur me vitaminën C, që lufton plakjen, beta-karoten dhe acid laktik. Bashkimi të gjitha këtë mineraleve dhe vitaminave, je fityrës mundës si në të rigenerohet. Për bërësi që duen për të recet janë, një luk gjedhe me lënk limoni, pes luk gjedhe me kos dhe një karot. Si fjedhim që roni karotën dhe e priti në rathën të vegjel. E idhënja atë në mikser bashkë me përbërstit e tjerë dhe i përzjeni. Bëjni këtë dërsa të formohet një pastë kremoze dhe pako krizat më dha. Në pasë e vendosni në fytyrë në mbrëmje dhe në zonat problematike dhe e linit të veproj për 30 minuta. Në fund e shpillani fytyrën me ujtë vakët dhe e lueni me kremi hidratues. Të trajtim këshillohet a kryeni një mbrëmje para gjumit, nërkoj që pastën me kosë mund të arhuanin në frigorifer dhe e në dy dit. Trajtimi me kastravec dhe aloe vera Veti të rigeneruese dhe freskuese të përbërstve të këti trajtimi janë ideale për të larguar rrullat nga fytyra juaj. Antioxidantët, uj dhe fibra naturale që përmban janë ideale për lëkur të freskët, përbërsti që ju duhem për të recet janë. 2 lukë gjede vaj kokosi, 5 lukë gjede gjela vera dhe gjusëm kastraveci. Në një mikser e hidhni kastravecin e qëruar të prer, dhe të prerë gjelina lojeverus dhe vajnë e kokosit e përzjeni me shpetësi të gjithë përbërësit dhe jësa të formohet maska e një trajqme dhe më pasë mbani në fytyrë për 20 minuta dhe është plani me ujtë të Pas i ta digjonit këtë video dhe juftoja të i bonit like dhe ta shpëndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që ti informohen dhe miqët e tuk.